alcohol. Jo kam thyrë, me jo lafas si meselej shumë të nësishme. Që është kjo meselej mërtat? Jera 1912. Po që është e mërtat, mo që është e jo meselej? Jo, nëve. Mas të pritë mu. Jene e fejme. Allah, Allah, mjë dhe migojen. Kur flasin burrat, grat e qepin. Vashdo me qeto. Pra, qeto jo thonë. Një gjokë të tjera, se kur flasin burrat, një gru nuk jën kur mes të muhabetit. Sepse është munges edukatën. Vashdo me qeto. Rafshë mome. Pra. Maski gajle, aje e modë, aje e bombe, qa je, kur flet burit i na, një gjon edhe nuk flet, mut e mut. Vashdo, vashdo me qitë. A, lafaz je? Lafaz pra. No, shyqa. He pra. Pra, kjeto thonë, mas dy dilash, nisëm për mvlonë. Po qa, kjo dilash për tatë, po diqë më babë, mo diqë, që sinan me sjep. Po pushari pra, mo, pushari. Mas dy të që thësh, kom për të njësë për vlonë, se kom për të ngrejtë flamurin kuq e në zi, ka dora e familjes Bardhezi. Si të shkosh deri në vlonë time? A së të ngares kanë thonë që alas o hapë rrugëre? Pra këtë e kom të rgu, fati unë të mori karosë me katër kuaj. Dhe së diga me t'i këmër humë. Po pse reja delë do t'i me katër kuaj fuqie? Për që to? Mirë më mirë, po flamurin ku e ke? A pra një e këmë duhet shtek. Tani, flamurin kuq e në zi, nuk e ka. Do me thonë ti na kem ledh neve këtu, që ta që nisim ne. Taman. Një gjokë to, me i kusht, ta murë vesh gjithë dy njoja, që kena që nisë ne, ti morim ne laftet. Qafu me burë, po ti sem të razimi, pasimër të njifën me rritat grave. E mjërë pra, që nisë vetë. Mirë më mirë, kam për të thonë që keni një mune ju, ho? O, laftet plota, ose nuk e qenis hitëshu. O, i ka i gjeni këto mënyra jume. Duke të pas shazodi se dora togët tonë. Bexhet Bardhezi. Ata dhe, du qeni se në unë, e pse të mos më dalje në mu emri? Qere bëhet shumë e ju gratë, ma. O, në nafëllijet. Si mërë të dy njoja, puna gaza Bexhetit. O, Bexheto, mirë këto, po unë qere kam me bë. Te. Bugë në nënë, bona bugë. O, dy ditë rrugë dhe i vlonë. Bona të bërekë. Që dilo? Që të kanot që jemë shtjelë këshu këtu rritre? Që aqa me bule, shaqa. Që aqa mla për i qeter mla mu. Se mërgja ju ishit a shmire bugur. Nga për njori që ka emi mbato. Ka i karrocë matë mirë se time. Me gjitha, në qofë që im do fërtë, në qofë që e vlajim, ti duhet një mosh mu që unë blej karrocë matë mirë se të batës. Leni mërë goda ligjen, s'kena vagat me umorë me se vdate tuja. Kena për qku në vlorë, ej. Kena për të ngrejt flamurin kuqe në zi. Me gjitha, qëre punë e kena ne me flamurin e bëgjet? E kena amanet për të parëve. A dilë? Gjithmonë Bardhez kanë qenë krahët komit, qynë kockë në beju. Pra ne bëthe me bëgjët. Ja la u shopsh! Qëre kejë qënë? A e zullë karozën. O tate, tu e sjele me pra isha, po më zunë gjandarët. E më mirë, o ke dhënë ke Napoleon s'ka e gjo e ke zhjetë këtë punë. O tate, e ka dita më kolaj. Si burët, ke qitë lëti. Në shtina, me alti i vështirë me e thonë, o tate, po si burat e ka dita e ne una. Pa qëve po unë e tina? Si burat, i dhash karrosne me gjilë kuaj. E këtë plumë të e qurë. Që e këtë plumë? Ma sekuestru unë e pra mu. Bas. Një ke ikë edhe shonë si imi funi që t'kishe karrosë matë mirë se t'batus. Pa i punë thjesht, dashe, që një punë thjesht, fa. Ike me i karrosë dhe s'gjëllë në ka. Kajë! Po që e karrosë me rota alumini, o tate, bitem sy, qërti pojsha? E për si ka mundësi e që t'lej qetra, për i qetër që ka karrocë matë mirë se tate. E t'bella kërësa. Për si kam për qëku në vlonë, onë.
vargjet. Si me notina. Si do shkojmë vlonë të njënim? Ha? Bulja ka fillu të qepë flë mund. Një gjë, e betë me mënyrë që o menoj që të shkojmë vlonë sa më shpejt, o që ne të kemi karrocë ma të mirë se të batos. E se ma hoqët të tronë në këtë batë. O e daj e menin, gjithë monë ka për qëllu njoni që ka për të pas karrocën ma të mirë se të atë. O e me qëra fjarë, pse e s'pojmë karrocën të atënë? A të temën e re? Para vetëm i kalë bame, mu pranim dhe shaqe, e ke huma shaqe për gjithmonë në bëgjet. Tate, Gjeje, pse si ke me kuaj? Pa karroza me pra, tre kuaj i gjim. Shë, unë kongres manastirit kom qenë me dy kuaj, e në bona gazi bodë. Jam ma tani që kojnë vlonë, më ngrejtë flamurin, me një kalë. E në tëre kom pasër me të karroza, ma mana? Sire se majmen, u me atë karonë s'ka pa shaqen, pas e kjo pa temele, mbla shaqen mu. O, Gjaje, po leni me pra këtë mua bejt në shtina, më digjoni mu. O, tate, me kuaj, do dukna më bukur, do dukna si kapedon, e në ti Gjaje, më bukur se bato ke për të duk. O, tate, e në s'ke nërbe o si i për hypte, pa karonë s'ruftojte. O, tate. Po që s'kishe shku menje mu. A? Në duhem kuajt mirë. Pritje, ta mori me Terezi këtë punë. Kush do i mori kuajt? Kjo i marrë që boni zullumin. Unë i mora me praj herë prape, unë? Ja, do t'i mori shti se po dola unë rrugë, mund përplase me baton, me karroci, ka hyp në shakjen për sipër, e ne mu fillon e më gurgëllot, truni pasaj e qërë. Hajtë mu pa punë, po shkoj vej. O tate, hajtë mu tate. Po shkoj una. No e menjë, ha? Për flamur, tate? Rektu. Po të dulën prapa të gjëndarët më rrugët. Mhm. Te. Ndro rrugë? Po, tate, po, hiqë mos ki gajle. Haj, shne. Ha, sërë, hikë të shi. Ha? Me dy kaptina, thënë, ha? Me dy kaptina, po asë njën asë për më pëlqenë nuse. Qa me mame? Unë kom bë artë. Pa qëfar artit me nuse? Do të me bë flamurin komtarë. Ti ke bë dy kaptina, po njën arsi sorë, tjetër arsi hardhucë. Dy kaptina, po duhet shqipojnja. A po të shimo kaq mund cikla më? Zografisja nuk e kam pikt fortë. Mama, a ta provoj ta që nise në unë i herë, kështu ka? Rërët e aty. Se e femën? Qyqe me mundë, si ju dy e që jeni, femën e pra jeni në e? Ha? Femën e jena. Me në gra, ti e gotë. Kur të shkosha ti e ke burë jotë, ke për qep sa ke për të shkep. Ja për nga jere, sepse edhe për i vitë martosh. Qyqe mo me si për i vitrit? Jo, ri gru, o vonë, i mushu gjesh më vetë kjo, në ngejt në derë. Ja, ja, shoqet e kësa janë me tre kalemoj? Lutfia, mami, i buni pesi, mami. Me shakë, më martu me kaja, rrite. Për me me prasu shfajim, martoni prej mu. Qkere ti të marton mama jote ty? Sa të kthejet Bedriu prej Alemanje? Kusht kthejet, maj? Bedriuri. Bedriu? Bedriu nuk e dunë, unë du se ferin. Qekë, mas tani gjoj të njeri se të morën shpirtin. Po se kam pami mama si her Bedriu? Pse eri, kush e patë të atë kur u martu, ha? Vore nuk shifet asin herë për amërtesët, është turpë. Peqetin në kom pa i javë, mas jam martu. Barë bugurina këtë, që kokra mo, mas jena. Mama, jem martu shekull 19, jena shekull 20 në të një. Që pe gojen, marrë vesh? Me ta morë veshë të atë, ta murë frëjma. E në ju boni qërë doni, unë Bedriu nuk e du të ashtë, du se ferin. Qyqa, pasaj funi a funit, ose ferin e kam pa i herë. Kur e ke pa se ferin ti? Ha? Falë, ku? Ka për njëllë. Jese. Jese. Në e nëzive ftyre, në e nëzive. Edhe emrin. Nga bardhezi, në e bërë zizezi. Në gjak to. Mëllë këtë mabet. Marvesh? Hec të limonë që njësim. Hajtë. Si, do me thënë mund qepe në unë me ju të shë? Ba. Po se në rriveshu tatë. Se ta morë shpirtin. E nëse ferin, herroje, s'ke për ta pa.
Hajde për të mirë qumë, ja na kena pat lësat sa të pashën të të mëve. Ku a i që në fitoj karrocë në mëve? Një në ku jëmë, se që kishë tina? A o? Iq me iq, du me lutë prapë pratë karrocë. Të lujshë? Të lujshë për pëse mos lujshë, që e të keshë? Hajde, lujë, ullu këtu, lujë që në këtoj qikë, lujë një, hajde. Ashtu, heqë e të. Sa herë, atë karrocën që mure lale, kom për ta fitu prapë, për flamur. Për flamur. Mujnë me pra që Ismail Bey ka për në rejtë në vlonë. Dash këtë mos më vërsi, jure. Si gjithë shqiptarë të lale. Për në nëmë, shqiptarë imi këtu. Nuk e doni për mërsine? Ja. Që e doni jo? Babën du. Babën. Në unë e du tatën. Pa në nëmë të të njëtu që pa të themërë, Turku është ma i mirë mërë. Se s'ka për të nej mëllë këto mi hone, e në kërë nuk ka për të nej mëllë bëgjohësit. E qërë të boni jo? Ne, s'kine për të lonë. Pa, hiqë s'kine për të lonë. A mërë e vesh? Hajde të shi, hodhi të zara. Hajde, luji. E, mërë ati. A, më të rëmëllohë. Qive, ka qive. Bama e ngatë. Këtë e kom pasë në brezë kongres të manastijit. Hore mo, se breze ke bajt mo, breze bajt në gjithë. Po thuj që hyrë që se kom qitë për breze tërë. Ske s'kishe për të metë delikat në kohë. Jo, re. Pa këte altin e gjyshit, a e ba, menti? Ha? Kër na qote gjyshi për gjyheti, e në gjyshi mori notë mu se kisha më te për lishon se... Kësë për mene, se gjyshit jo të rishën të duen që, re? Jo, re. Edhe ti zilim kishe mo, me thonë drejten. Zilit kam. Vetëm pra të vlatë trim qiki. Shef, shef, për ku kemi shkafët me. Ho! Ka vazhë e dejtë me të. Ho! Ka vazhë e dejtë me të. Qa kere ke frikë e mushetoni, ha? Ho! I e dejtë se në mërë më qalë. Shef, shef, ho! I e dejtë me të. Ho! Tongër të dejtë, tongër të dejtë, i e dejtë. Jore, kësho ka si, për nuk duket keqë, e? Allaj, mama, e fort keqë në bjesi po të the, po ka do se ta shofsh më është i frikë shumë. Është mirë, po t'ishte flamur piratsh. Po duhet flamur komtar, nuse. Po mirë, e këthejmë panahia tjetë, mama. Ori, mama, sa e mora vesh, mama. Bëjmë tjetër. S'kena ko, nuse, fati u po vjen, edhe karroca kam rritë në borë. Qëtja! Tes lufta! Shpejt! Shpejt! Qo, presht! Ogo mërda, bro. Pra Turku? Pjerë mërë Turku, qërë Turku me masulli ka mëraba këtë e birë mërë. Kujdes, a diri, e ne padashe t'gjujta e burë, ku e dita unë që e mushi shetoni, allë. Ma, ishë një këtu si kom për të mytë me këta duhur. Padashe. Ma, së falë. A të dhemë fort, mërë t'jallë, ha? A më dhemë, thua nonë, shpirët e të më dhemë. A më se mulla që t'gjujta nuk gjujta më shpirët. Ikeni se mytë. Lene, ma, më së falë, ma, se t'bë keq. Qive sa gjakë dërë? I pas ka pas mullaqe të plate bule. Hikjeni mërë se kom për të vrahë mërë hikjeni. Ma shti i gjusë kuptoj unë tu. E si pas anodh kjo që që ka drejtu altia mu fiks mullaqe të atës në... Hikje tu mas jil mungër. E ne unë qëhet i këthejshë këti. Gjoksinë. Prit e herë, prit. I sekund, gjë e gotë stu. Se unë i kisha altin kështu, e në njita mush unë altin kështu, fap. E në ky u këthy, e në më tojsh dhe mu, i ka të qëri, i ka të qëri, u të e ma unë, e mu që zhetonin e PAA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 A
Qyq! Këthe u jërëni? I pas kë dalë plumi parë. Po ngellë mrena këj dyti. A ti gjujme një herë? A këtë drejtë, se plume me plume denë. Je këtë si jelë dhe një herë. Ja. Doni, këtheu. Ja. Ike doni. O pulle, po njerë pra plume tjetër mrejnë, mama. Po këtë thoka që delë plume me plume, se njerë ka gjithmonë një një mrejnë. Atina, jafë që ja bane për më laqët gropë ja bane. Më në pikë koma. Qare thure, të shqit dhem e në shpirtin e koma. Falere, më falet drejtë mon, ha mon, hec. Au, bu. Këda, Miko. O, Lale. Ej,
Iq me iq koma në këtë për t'lujt, qëri ke? Pa më t'alush, pëse t'mos t'alush, qef t'kesh? Hajde, huj! Për t'alë në kësa e radhë. Iq ti më pëlluma! Një ku t'ullë, sor, e t'isha! E t'isha që të humësha e në këtë, qërë bojë t'u këtë? E, ma t'qime dhe. Ali, ma t'alë. O, Lali? Ho. Po këto? Kërë me? Me lujt. Iki. Oh. Begjeta, si njësh? Si njëm? Unë piva. Së këthejmë do të më kërrist. Begjeta, e kuptotit ku për të ngetë lafin bulje, e ka lafin për plagën, Begjet. E me jetë mene. Po? O tate, po ma jafra moj majti në gjaje se nuk e kishtë me t'keq? Pes jemre pa t'keq. Ky që do mvra. Pa dashje, më mo, ho, mo. Pes jemre pa dashje tre herë. Ja, dy herë ishte pa dashje, Begjeta. Herë në tre të kërkove vetë, a ishte për qëllime kurative për jo. Në pra, pëshamë, debil, pëshamë. Kujdes, e koma dil. Begjeta, a thrasim doktorin. Ha? Zimër doktorin. Ta mori vesh gjithë dy njojë ku e kom hongre plumin. Kur? Begjeta. Po le të marrin më vesh të në dy njoja. Sepse duhet me kënë krenar që ti e morre një plumë si burrat. Unë krenare jam për ty. Ja. Që? Mua mirë vëtas, ja. Mu shkojmë mendë mirë. Thrasim zonin, kom shiun. A i me vesh ka këto zalamahit e doktorve. Si mërë zonin. Pa zonin cilë gjëndat ke shpija mi. Ka drejtë. Tu o Begjeta, po diken duhet me thirë për. Se ndryshe, kanë me t'u bo më laqet si fiqe lengë. Tate, për njohen ne e vladin tati, e thrasim zonin e i javim me një Napoleone, ne nuk fletaj? A ne ke Napoleone? E që në bëne, Maratil? Kujdes, debil. O pejo, mire kishe, mire kishe, ho, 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 ho. Thire zonin. Mi, e që thrasim. Qërë po, të këshu më qërë po, gjitha i lalë, gjitha. Jo, të ka njëllë ti një te e ti. Pa me lale, pa. Jo, lale, tata shet, në neju, në e këtë shpia tate. Hajde, hajde, sa jem kose. Të ka njëllë kanacerje në pëllevret. Ke hy rronë zemër fëtë jo. Rronë, për thë mjetë qënë të dënëqë. Pa, pa. Pa, shëzot. Ta shti që i humë atë gjitha e në tim ke hy në zemër. O, lale, me që e në vetëm se që i të kom hy në zemër. E. A doj bosh vllaj tati ner. Ja, to s'ti apo doj. Ja, ja, ja. Ti moj me djersun, me djersun. Ja, ja, to ti majesh i ti gëzojsh. Unë duj se bë për shtëpi. Pa se më çon si. Na shtina. Pa. Ini që ini. Pa. A do fos në idajak. Pa më po. Vendi e prit. Po s'u kut mjelish më dorë ti mu. Si të bëjun? Pa msill, msill, pa më rak. E. Për te? Hajde, lale. Asho, hajde. Prit, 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 prit. Më rruj vetlat e në hunën, në? Se nërdin gosat për këtë. Asho. Asho, ene, ene, më msil dyre ke i ven. E me mirë, po këne këtë do të butët dhe të gjyti unë apë janë. Shive bëj vetë, shive bëj vetë. Asho, ha? Asho. Pa i kujtë jem t'i rronë ti, mërë papë. I bardhez dhe më pra. Asho, ha? Hajde quna, nereu, nereu t'japim i dorë t'i asgonit. Më msil t'yre ke vena? Ja, me qërë fojti, aty rri. Hajde, zonu. A më më vrekojë, t'keqen bulja. Si që thamë, a si laf me njerë, im qafsh. Po që thumë i bulja, më vreti modhi zotë bulja. A si laf, po s'ki më rakë. Të vreti modhi zotë, po t'vrasin e në Napoleon që mora. Pa, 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 si janë për të të rinjë të 1870 më të bulle, ku kam qënë në njëri, nuk ja këthenim do të fjallën as njonit, për këto i kanë gjitha, e për një lapin. Hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. Erdi, zoni. Hajde, zona. O, zona, më rovë për dhimis. A manë, zona, më shpëto djallin. Rjeqe, zoje, rjeqe, se e rëgullim në këtë punë. Po më tërgoni më qaka nëthë. O, zonë. Ndur një dy taborë me turqë. Balë për balë. Qitë alti i nënë. Unë vjeka mrapë. Jo e mo, jo mo. Një sila unë dy e pa dashën mu laqe. A i bodo dërmondit zonë. Ndur të që krypë. Pa,
në dy vezime. Po, rikim. I kokër damote, e presim feta feta. I gjusë trongulli duhet. Kry, piper, lakë rezime. Ah, edhe i gjusë qilë raki, nga e mira duhet. Po, rëse do shko, hik me. Shko me, bra. Një gjëtë është, ti me no që këto gjonat kanë për të shëru? Që të shëru? Bëgjetit me pra? Pësere, për që i kërkove këto ti? Për të hongër një gjonë i bulli me bëj mezet mirë. Që? Të mërë që ka bëgjeti? Që ka bëgjeti? Asi gjonë s'ka bëgjeti. Hes me rëtu shifë që ka bëgjeti? Që ka me? Vrejka. Mërbet gjet që nga bone, mërbet gjet, nga hoqi gjitho reksi, nga hoqi. Kulti mërdyse t'i hundra, t'i hundi dhe i qikrip e në shërojt veta. Hajt t'u një tjetë, i ka pahan shpitinë. Që thot kjo? A e di se t'i hundra? E cere mo hongë tre kokra plumi e s'bone këshu, ke fry për dy t'i hundra. E cere për kjo? Gjene. Sa që ka shumë, sa që ka shumë. Gjene, që me do që i A i sotë kuajti? O tate, tu e sile më pra isha. O, sa i bleva, me gjithë karrocë, më vudhme, më dhunune, shive që më kam bëshime. Më debil, më kujdes, adil. E qërë më bon dy me i qëti, pas e kam e të mërë drejkë, ja. Ore, more, ti drejkë, mo. Ty të vodhën karrocën, kurse mund praktisën për i karrocë, mo. Hemi shaqe që më bone, mo, sa më kemë rëzit e drejkë. Po mirë mërë vla, mirë kujtën e karrocën, për në patalon t'i kanë mërë budal. Po se, i kisha blike pazari pra ishin frigo të rria. E si nuk e pata zemën mollaqe, si Akili, kisha shtu i ere mija për këtyne. Po Begjet, jo Akili, Adili Begjet. Rire, aty ma ta shimës luj. Kompartik, më vlonë në konë, kompartik. Qa vlonë e thotire? Nuk e shef gjithë këtë terse, nejna po për halë, ti thu vlonë, flamuri dullë keqë. Ti tre herë morë e plumë, feti ju ti morë në karosë në dy herë, që do mo? Hejre, drejani, dhe i vlonë. A lasë besotë, ko për tjenë me vonesë për të ngrejtë në unë flamuri. Reja ty e Begjeta mo, thonë që e ne isa bolitini që o gogja burë, o shvonë për në vlonë. Pse? E ne ati ka shti vlaj vetë. Tre herë duke stuhur. Po hore mos e Gjergje Lezelje ka pas non plak në trupës ka bokshu si ty. Po Gjergje Lezelje o legjendë mas ka eksistu në i. E ti mre këte Begjet shqyshë se di ka mungte. Syre s'ka eksistu Gjergje Lezelje që ato dhe. Lene këto të shi me flamurin që do bëjmë. O tate, e kam unë i mendim. E di se the mund të avejmë aty në balkonin e të shofi gjithë mahala. Qerë në duhet tonë e flamurin ma, këto si jena vlonë. Po, këshu më ta si tip shpallje, e di se kam për t'naj bo, shto. Qe, Gjerë, qe? Qo, hëp të shifë sa mollë në kërë. Ma vash, mo, ma vash. Ma vash. Vrani këtu, Gjerë. Me venim, unënim. Una venosi. Familja Bardhezi. Ska për të qujtë mo Bardhezi. Por, kuqezi. A, ke kuqezi. Heq nuk shka për gjitha. Shumë mirë boni që hiku mu, hercë mu. Si sa të shofë Shqipni, mas 100 vjeç, të lullzume të begatume. I Shqipni të fort, e të buhur, e i kjeveri i Shqiptash, nga Shqiptart, për Shqiptart. Me i kuven me burrët, më të menqëm, më të skjuhët, më të mirë e më dhe takë t'i komi. Me drejtësi të drejtë, me kadi e gjukacë, më më dhe tarë. E të shkoj prona ke i Zoti. E asë kur s'ka për të lujtë e për të prekë, e për të shemë. Halal, tate! Halal, me qëta! E s'do emigrojnë me njerëzit. Por do jetojnë tokë t'yne, të punojnë ardhe t'yne. E t'hujtë, këm për t'ardhe me punu në toka tona. E njerëzit do jetojnë në paqe, në gëzim me mbegati, pa taksa e taksidarë.
e pa pasunik që u marrin frymën fukarive. Por me dashni, me vlazni, marrë shqiptarë. E, mu i shqip një asarsmes, sa që të nëri që me të shofë. Shtilë, dhe shtilë. Dhe jë prej mullë. Mullë, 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 mullë